Paralajmërimet për ndërprerje të shpeshta të energjisë elektrike shkaktuan shqetësim të zyrtarëve nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Madje ata u angazhuan që të bëjnë zgjidhje ndryshe, kërkuan mbështetje të organizatës botërore të shëndetësisë. Kësaj OBSH-ja siguroi 7 gjenerator për funksionim të laboratorëve në 7 qytete. Gjatë vitit 2022, në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, kemi punuar për identifikimin e nevojave elementare për punën e tyre. Kërkesë ishin generatorët, andaj ne jemi angazhuar dhe i kemi sjell 7 generator në ditët e para të këtij viti. Dhe pikërisht gjatë atyre diteve kishte fluks të punës. Përfaqësues e laboratorit nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik thonë se një donacion i tillë e ka lehtësuar punën e tyre. Kjo është bërë pikërisht për të siguruar mbarvajtjen e punës, meqense është paralajmëruar një vështirësim energji elektrike dhe duke ditur që të gjithë laboratorët pra janë të varur nga energjia elektrike dhe duke ditur normalisht në situatëve të cilën gjendemi, atëherë është të siguruar që të ketë mbarvajtje të rregullt të punës, jo vetëm me COVID-19, por edhe patogjenat tjerë të cilët testohen në laboratorët tona. Organizata Botërore e Shëndetësisë i kishte ndihmuar laboratorët publik edhe gjatë fluksit të pandemisë me material shpenzues dhe aparaturë të